I bindur se Partia Demokratike do të përpiqet deri në fund për ta penguar ligjin e vettingut. Kryeministri Edi Rama cilësoi këtë përpjekje si anti-shqiptare, ndërsa ironizoi me deklaratën e kryetarit të opozitës Basha, se varianti i dërguar Komisionit Venecias është përkthyer gabim. Tani, që ju nuk e doni vettingun, kjo nuk diskutohet. Është një gjë që e kemi ditur që ditën e parë. Por që do arrinit në pikën që thoshit fajin e ka përkthyesi, kjo është një gjë që ka të kaluar të gjitha parashikimet. Ju nuk e ndaloni dot zbatimin e reformës në drejtësi. S'keni shans të ndaloni dot. Thjesht ju do avononi dhe do të paguani si frëngu pulën vonesën në zgjedhje të ardhshme. Kjo që bëni me reformën në drejtësi është thelbësisht anti-shqiptare. Për ish-kryeministrin Berisha nuk mund të ketë integrim me Edi Ramën, pasi sipas tij. Kryeministri shkel kushtet e nevojshme për hapjen e negociatave. Pse nuk u hapen negociatat? Shkaku më themelor që ta di ju, është varrosja e konsensusit nga Edi Rama. Cila është arsye e dytë e madhe? Ja u them unë është krimi. Dhe dieni mirë, se janë jo një, po janë disa ministri të brendshme të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, që kanë nxjerrë kartonin e kuq. Kanabisi po merr revansh të madh. Duhet t'jesh budala, duhet t'jesh i pamem. Të ngrihesh thua zgjedhjet janë kusht. Po zgjedhjet janë kusht, mo. Janë kusht për çdo vend zgjedhjet. Berisha tha se komisioni nuk caktoi datën për hapjen e negociatave sepse nuk i beson kryeministit Rama dhe se ky i fundit, kredencialet i ka zero. Ndërsa kryeministi tha se ajo që pret qeveria nga Këshilli Evropian është të mirëpresë rekomandimin pozitiv dhe të çel negociatat sapo të fillojë zbatimi i ligjit të vettingut. Po e prerë, nuk e merrni. Po pse? S'besoj, sepse nuk je serioz. Sepse e i pabesueshëm, sepse e gënjeshtar. Të gjitha këto rëndojnë Shqipërinë. Me ty negociata nuk hapen. Kjo është e vërteta. Ne asë kemi kërkuar, asë kërkojmë datën e hapjes negociata në dhjetor, sepse nuk duam asgjë që nuk na takon. Ne duam që Këshilli të mirëpresë rekomandimin pozitiv të komisionit dhe të thotë po, ne e mirëpresim. Dhe sa po të filloj zbatimi ligjit vettingut, ne jemi gati ta konsiderojmë vendosjen e datës. Në fund, Rama sfidoi duke thënë se nëse nxirret kusht tjetër përveç vettingut, ai vetë do të mbajë përgjegjësi.